Prej 15 janarit ka filluar aplikimi i rimbursimit të fermerve për të përfituar naftën pa aksizë. Në bashkinët e Vollit, kjo punë po vijon të zhvillohet normalisht. Sipas drejtorit të zhvillimit të pyjeve, bujqësisë dhe veterinarisë në bashkinë e Vollë, Sybis Paho, fermerve ju është dhënë ndihmë dhe këshillim se si ta aplikojnë, pasi sportelet kanë qenë tërhapura pranë kësaj drejtorie. Në bashkinë e Vollit, në bashkëpunim edhe me Arebin, drejtorinë rajonale të ekstensorit Pujson Koshë dhe me sektorin që ndodhet pranë bashkisë e Vollit, kemi organizuar punën në mënyrë që fermerve të vim në ndihmë sa më shpejt në aplikimin e tyre online në portalin e Albania. Për vetë faktin se një pjesë e mirë e fermerve nuk ka patur akses në Albania dhe ne si bashki dhe volë, si sektori i bujqësisë, kemi bërë një punë goxhatë mirë dhe kemi arru në ndihmë të gjithë fermerve që janë paraqitur pranë sektorit të bujqësisë. Duke bërë një punë dyfishtë, duke i hapur portalin e Albania, duke i uzuar duke i hapur, së parë dhe së dytit, duke i udhëzuar për dokumentacionin e nevojnë që i duhet fermerve, dhe së treti ja kemë bërë dhe aplikimin të gjithë fermerve që janë paraqitur pranë këtij sektori. Aplikimet po përshpejtojnë pasi një pjesë e fermerve ka në shprehur interes për të nxjerrë nipt. Procedurat për nxjerrjen e niptit vonojnë pak, rreth 2-3 ditë, neve jemi në pritje, ka patur fluks. Të gjitha shërbimet janë bërë në zyrën e bujqësisë, bashkia dhe Vollë. Zona e Devollit ka një sipërfaqe të madhe të mbjellash, ndaj dhe fermerit aplikues kanë qenë të shumtë. Spahu ju bën thirrje të gjithëve të shpejtojnë me aplikimin, i cili mbyllet në 25 shkurt.